Moti mërkthesën e madhe zbuloni si parashikohet koha në të gjithë vendin dhe zonat që do të përfshihen nga rreshjet e shiut dhe borës. Dita e sotme parashikohet me mot kryesisht të vranët dhe intervalet të shkurtra me diell. Në pjesën më të madhe të vendit do të ketë rreshje shiut të herpasershme me intensitet ulët, ndërsa në veri perëndim dhe jug perëndim me intensitet deri mesatar. Në lartësinë mbi 1300 metra në veri, verilindje, pritën rreshje bore. Në juglindje, në lartësinë mbi 1600 metra, raporton shërbimi meteorologjik ushtarak. Era nga kuadrati i jugut do të fryjë me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër në sekondë dhe hera herës do të fitojë shpejtësi deri në 18 në 22 metër në sekondë, kryesisht përgjatë vijës bregdetare. Balizimi i forcës në det do të jetë 5 deri në 6 ball. Temperaturat parashikohen vendet malore 1 grad Celsius deri në 9 grad Celsius, vendet e ulta 5 grad Celsius deri në 17 grad Celsius, vendet mesatare nga 9 në 17 grad Celsius.